Opozita, si tregojnë faktet e fundit të bëra publike, ishte përçarë që para fushatës së zgjedhjeve të 25 prillit. Gjazie, kryetari të Partisë Demokratike, në akord perfekt me Edi Ramën, pasi edhe këshilltarët elektoral i kishin izraelitës së njëjtës kompani, arriti deri atje sa publikisht bënte betejë kundër Edi Ramës, e ndërkohë luante lojën e përbashkët kundër partive të tjera. Edi Rama dhe Lul Zimbasha detyruan të gjitha partitë politike tradicionale, ndonse të vogla, që të humbisnin identitetin e tyre politik e të futeshin në siglën e Partisë Demokratike duke mos marrë as fondet nga KQZ. Edi Rama e kontrollonte Partinë Demokratike, siç edhe pohoi më së fundi ish kryeministri Sali Berisha. Prandaj kryeministri Edi Rama punonte natë ditë, sepse duhej që ditën të mendonte për Partinë Socialiste dhe natën për Partinë Demokratike, duke qenë vetë regjisor për të dyja partitë. E ndërsa skema e të dyve ishte bashkëqeverisja. Pra me pak fjalë të mos kishte opozit që do të thotë vdekje demokracisë, por thjesht të thuhet publikisht se për nevojë të integrimit të Shqipërisë, duhet që Partia Demokratike të futej në qeveri me Edi Ramën. Skema ishte brillante djazore, aq më tepër që kishte ndërkombëtarët që sponsorizonin këtë skemë politike, e cila do të bënte që dyshja Rama Basha të drejtonin vendin pa pasur asnjë kundërshtar dhe asnjë media kundër. E ndërsa ata që do të guxonin të dilnin kundër tyre, do të falimentonin ose arrestoheshin në emër të drejtësisë së re. Prandaj Edi Rama bërtiste për ditë se kam shtrirë dorën për Lul Zimbashën dhe Partinë Demokratike, gjoja në emër të Shqipërisë dhe përdorni deri diku modelin gjerman, por Gjermania ka demokraci të konsoliduar. Ati të guxosh të shkelësh ligjin, duhet të mendosh për burgun, e ndërsa në Tiranë vjedh sa të duash, pasi ai që vjedh më pak arrestohet duke u nxjerrë në të gjitha mediat e qeverisë dhe të Partisë Demokratike në një kohë dhe me një regji. Pas përçarjes finale mes Lul Zimbashës dhe Sali Berishës, siç u bë e ditur, Partia Demokratike nuk vjen kurrë në pushtet nëse fiton krau i Bashës. E çka do të thotë se Edi Rama do të vijojë edhe për 10 vite në krye të qeverisë. Pas kësaj që ka ndodhur në Partinë Demokratike, nëse ajo forcë politike nuk gjen forca për të gjetur liderin e vërtet, se kur do ta rikthej në qeveri, do të përfundoj në një shoqat. Ndaj Edi Rama ndihet i qetë dhe mbledh letrat e fletëve të votimit të hedhura nga Basha. E me një qetësi surrealase dhe skenar perfekt, kryeministri duhet të luajë në fushë pa ekip kundërshtar. Tani kryeministri i duhet të bëjë gola dhe në portën e tij, që të duket që ka ekip kundërshtar, por gjyqtari dhe sistemi i VAR kontrollohet nga Edi Rama. Ndaj duket si një thirrje e madhe kombëtare që vendi ka nevojë për opozitë, e jo nga kjo opozitë që pam këto ditë, ku kryetari sheti ish kryetarin duke ruajtur interesat e tij personal dhe jo të popullit opozitar. Kryeministri Edi Rama ka çdo pushtet, ndaj vetë bën aktorin, regjisorin, piktorin, asistentin, skenaristin, pra bën gjithçka. Dhe luan bukur filmin e tij, të ideuar tash se sa vite me një durim sorosian.